Aveți mus melivizi pe camera televizii. O aveți pe Cioina to. Haide! Kjo është një ngjarje veçantë për mua, sepse jemi bashkuar në një moment përcaktues për të ardhmen e vendit tonë. Një moment që kërkon vizion, guxim dhe unitet. Sot, me shumë se kur, Kosova ka nevojë për një qeverisje që ofron stabilitet, përparim dhe mirëqenie për gjithë qytetarët pavarësisht bindjeve politike. Me lejoni të falenderoj gjithve për mbështetjen e madhe. I nderuari kryetari i Partisë Demokratike Memli Krasniqi. Faleminderit shumë për besimin, për kushtimin dhe fjalët e mira. Jam i njohës dhe çmoj shumë. E dashura familja ime, Rim, Tin, Djez, Ensar, ju falenderoj që me qëndroni pranë dhe që me duruat dhe me beshtetet gjithmonë në çdo hap. Jeni mbështetja ime e palekundur. Faleminderit edhe për fjalë tua prekse tin, krenohem me ju. Dua të falenderoj gjithashtu familjen tim të dytë, Partinë Demokratike të Kosovës, për mbështetjen e plotë drejt fitores tonë. Ndjej krenari dhe përgjithësi të jashtëzakonshme, të jem kandidat për kryeministër i partisë e krijuar dhe udhëhequr nga Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Shkruar kapitujt me ndritur të historisë Kosovës, të cilët beshsoj shumë që se shpejti do t'i kemë në mesin tonë. Sonte, me shumë se kur, ata duhet ndjenë erën e lirisë, sepse momentit vërtetës për luftën tonë të dreshë lirimtore po afrojnë, për ata, për ne, për Kosovën. Ne tani po nisëm një rrugtim të ri. Vlerat që na udhëheqin në këtë proces gjedhor janë ato që i duhen Kosovës. Në dy fjalë, ma mirë. Kjo është ajo për çfarë bëhet fjalë, të bëhem më të mirë dhe ta bëjmë edhe Kosovën më të mirë. Nëse ka një mesazh që dua të merrni të gjithë ju nga kjo konvent, është bindja jonë se Kosova mundet më mirë. Ky është slogani i fushatës sonë, Kosova mundet më mirë.
ne jemi këtu për ta dëshmuar këtë. Ndërsa unë si kryeminist ju siguroj se do ta bëj këtë. Qytetarë të nderuar, pjesëmarrës të kësaj konvente, me lejoni t'ju tregoj pse qëndroj sot këtu para jush. Vendi ynë ka ecur në një rrugë të gjatë, por duhet ta pranojmë që ende ka shumë vend për progres. Ende jemi duke luftuar për t'i përmbushur nevojat e përditshme, dhe ende shumë të reja të rinë janë duke kërkuar shpresë punë në vendet e huaja. Kjo duhet të ndryshoj. Kjo është arsyeja pse kam pranuar kandidaturën për kryeministër dhe të udhëheq Kosovën në rrugën përpara. Unë besoj fuqishëm se Kosova mundet më mirë. Vizioni im është i thjeshtë, por thelbësor. Zhvillimi ekonomik, forcimi drejtësisë, ndërtimi i një sistemi të qeverisë që përfshin të gjithë, që jep të rinjve mundësi për të punuar dhe ndërtuar jetën këtu, në vendin që e duam. Nuk mund të lejojmë që rinia jonë vazhdoj të shoh emigrimin si mundësinë vetme. Kjo është një plagë që duhet ta shërojmë së bashku, duke ndërtuar një ekonomi të qëndrueshme, një ekonomi që krijon vende të punës dhe zhvillon potencialin e çdo trijuve të reje. A është e mundur? A mund të arrihet kjo? Përgjigja është po. Kjo është përgjigja që japin edhe qytetarët e Kosovës. Këtë e ndonë me mua, se bashku me aspiratat dhe shpresat e tyre, në një seri punëtorish që kemi organizuar në gjithë vendin. Ky është zëri qytetarëve tonë. Ata thanë se Kosovën mund të bëjmë më të mirë. Ata janë të gatshëm të punojnë shumë për të arritur këtë. Por më e rëndësishmja, sot populli ynë beson se Kosova mundet më mirë. Si mundet më mirë? Ne do ndërtojmë një ekonomi që fuqizon çdo familje. Një ekonomi që krijon mundësi të reja dhe siguron mirëqenie të qëndrueshme për gjithë. Unë jam i përkushtuar të siguroj zhvillim gjithëpërfshirës, që fuqizon çdo rajon, zonë rurale, urbane. Një zhvillim që rrit cilësinë e jetesës dhe krijon ekonomi të qëndrueshme për brezat e ardhshme. Ne jemi gati ta fillojmë këtë rrugëtim. Jemi gati ta udhëheqim Kosovën drejt zhvillimit të gjithëmbashëm. Jemi gati, sepse dim se çfarë i duhet, çfarë presin dhe çfarë janë gjendjet të bënë qytetarët tonë. Jemi gati, sepse dim fuqinë dhe potencialet e vendit tonë. Gati, sepse dim si të arrim këtë. Të dashur bashkëqytetarë, programi ynë është i studiuar me detaj dhe është gati. Është i pasqyruar në platformën tonë, të cilën sot dëndoj me ju me krenari. Kodi që sheni në ekran, ju qënë në platformën tonë, bajen një foto me telefonin tuaj dhe do të keni atë. Është një punë kolektive qytetarëve dhe ekspertëve, e cila në vërtetë është harta rrugës për një Kosovë më të mirë. Ne i kemi identifikuar 5 qëllime kryesore që do të na çojnë drejt zhvillimit të vendit. Së pari, zhvillimi qëndrueshëm ekonomik është themeli për një Kosovë më të mirë. Ne do të mbështesim bizneset private në mënyrë që ata të kenë mundësi të rrisin pagat për punësorit në sektorin privat dhe të krijojnë vende të reja të punës. Ne do të ndryshojmë praktikën e pagesës e të vëshës për modrat importuara, që bizniset të paguin të vëshën pas shqitjes dhe jo para prakisht në kufi, duke i lesuar kështu djeshen finansat e tyre. Bizniset e vogla, me qarkullim dherin 10.000 euro, do të lirohen nga tatimi. Ndërso, ato që investojnë bi 500.000 euro, apo punësojnë bi 50 punëtorë,
do të lirohen nga tatimin e fitim për periudat saktura. Po ashtu, ne do të eliminojmë edhe tarifen doganore për importimin e veturave të reja elektrike. Do të ofrojmë një program mbështetës për sektorin privat me subvencione dhe grante deri në 30% për investimet për zhvillim. Për më tepër, do të zvoglojmë edhe borën tatimore në të ordrat personale duke reduktuar tatimin e të ordrat personale. Konkretisht, paga deri në 400 euro nuk do të tatohet. Pagat prej 400 euro deri në 800 euro do të tatohen vetëm me 8%. Dërso, pagat mbi 800 euro do të tatohen me 10%. Po ashtu, do të shfuqizojmë edhe ligjin aktual për tatimin pronë për të siguruar borë sa më të përballueshme tatimore për familje dhe bizneset. Kompanitë eksportuese do të mbështeten me garanci kreditimi të posaçme. Për më shumë, për të zhbllokuar kapitalin e ngrirë prej miliarda eurosh, ne do t'i formalizojmë në mënyrë të përshpejtuar ndërtimet pa leje. Një shtyllë e rëndësishme do të jetë investimi në ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike dhe gazifikimin e Kosovës. Do të ndërtojmë projektet drejtore qendrore, Gjilan, Ferizaj, Prizren, Pej, Mitrovicë. Ato do të zvoglojnë konsumin e energjisë dhe do të sigurojnë ngrohet të qëndrueshme dhe të përballueshme.